Do doja, në ndërkohë nga regjia, të japim atë scrollin me çmime të shumta, me medaljet, pikërisht këtë, sepse do të diskutojmë me këta të ftuarit këtu që do I kemi. Në sport, gjithmonë nuk fiton ai më I forti, por ai që nuk dorëzohet kurrë. Sot në studio kemi një histori që nuk matet vetëm me medalje të shumta, por me vite sakrificë, djerës dhe karakter. Nga kampion shtetëror në moshë të re, kampione të ta quaja, deri te përfaqësim në kampionatet evropiane, botërore dhe ballkanike. Një vajzë që nuk është thjesht një sportiste, por simboli një brezi që nuk pret mundësi, por I krijon vetë. Sot me ne janë këtu në studio trajneri që ndërton kampion dhe kampionja që nuk ndalet së provuari veten. Durim Paçuku dhe Era Koxha. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhë. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën, ju përgëzoj për ambientin edhe energjinë që përcjellni në studio. Durim mirëmëngjes, mirë se erdhë. Mirëmëngjes, unë do të them mirëdita se ne zgjohemi si sportistë shumë herët. Kemi shpesh Libra miqdashur, kështu që kanë fthuar, domethënë shumë herët për të arritur këtu në Shkup, por kur ballafaqohen me Safe City-n, edhe duhet pak këmbën që ta ndalin shpejtësinë sepse kush pëson përveç se xhepit themi ne, ha? Shumë e vërtetë. Kështu që duhet kemi kujdes, por gjithsesi unë jam shumë I nderuar që erdhët këtu në orën të hershme të mëngjesit. Tash nuk themi të hershme, por që jeni zgjuar shumë më herët se shikuesit tanë. Edhe mbi të gjitha është ndër që kemi në studio sepse kemi një kampione dhe kemi një pikërisht një trajner I cili ndërton. Cili bën kampion. Po, domethënë që prodhon nga një shtet në qielli jonë që Zoti na e ruaj dhe na e shtoft me të mira, këtë motot e emisionit e kemi. Dhe pikërisht domethënë jeni ju ai që I krijoni dhe me të vërtetë I nxjerrni në pa brezat e ri. Para se të fillojmë të flasim për artin marcial të karates dhe për të gjitha ato djerës që I keni lënë si tatami, po, ja, e kisha këtu ishte në tatami. Se do njësa kujtojnë. Mirë po, ne gjithmonë përcaktojmë temat e ditës, dhe temat e ditës si kemi ata që I zgjojmë me kurreshtje shikuesi, zgjohen ndonjëherë janë nervoz, ndonjëherë janë të lumtur për temën. Ndonjëherë janë shumë kreativ, që më pëlqen, po. Janë shumë gjithmonë kreativ janë, domethënë, mirë po, ne gjithmonë e flasim edhe me të ftuarit tanë. Respekti fitohet apo imponohet. Të flasim pak se si është gjendja jonë aktuale në vendin tonë, por pastaj atë pyetjen që desha ta bëj. Pastaj do shkoj te pyetja. Ta pyesim me herën fillimisht. Si mendoni po për respektin? respektin? Respekti fitohet apo imponohet? Mendoj që me imponim ka njerëz që arrin ta fitojnë respektin kushtimisht, por për mua si individ gjithmonë kam më shumë respekt le të themi intern, personal, për ata të cilët nuk e kërkojnë me ngulëm, por veprojnë atë mënyrë që ta fitojnë këtë respekt. Prej meje. Dhe shumë e vërtetë. Unë gjithnjë jam I mendimit se respekti fitohet, nuk mund të imponohet. Respekti imponuar do të jetë një afat shkurtër, ndërsa respekti fituar besoj se zgjatën gjatë gjithë jetës. Po mirë, në këtë nënqëllin tonë mundohemi, kemi patur shumë raste që e dëgjojmë dhe një respekti që po mundohet me ngritje tonaliteti. Gjë që e keni bërë në për ushtrime, do një jetë ju. Por kjo është respekt për disiplinë. Ajo është ndikim për të fitur respekt që nesër ta di edhe vlerën e asaj veprimtarie të cilën e zhvillon, por në momentet të saktuara njeriu është nga natyra I krijuar ashtu që ndonjëherë kalojmë një dimension, edhe dimensioni duhet të ndryshon. Dhe vjen pyetja ime tash, pikërisht kur jemi sepse atë që e tham edhe ne, ndoshta është shumë mirë ta kemi modestin dhe ndoshta nuk duhet të brohorasim se jemi kampione gjithçka, mirë po është vlerësimi që duhet të vjen pas gjithë atij mundit që keni bërë ju si trajner për të gjithë edhe vajzat dhe djemt të cilët janë pjesë këtij arti dhe që kanë arritur të gjitha ato, duhet ta kenë respektin e merituar nga shoqëria, nga institucionet, nga vendi, nga shteti, nga kolektivi dhe kështu me radhë. Sa respektoni në vend, por sa respektoni edhe në të gjitha vendet jashtë vendit që keni marrë edhe çmime marramendse, do të thotë jashtëzakonshme. Filloj me ju, zoti Durim. Do me thanë, në qoftë se vazhdojmë të flasim për respektin dhe respekti si në arenën kombëtare, ashtu edhe në ndërkombëtare, besoj se çdo herë fitohet në bazë të vlerave dhe meritave që I ka njeriu.
pikësinimi tonë kryesor është që t'i marrim respektit në bazë të vlerave dhe të rezultateve që ne krijojmë. Mund të themi që brenda vendit për disa shkaqe dhe disa arsye që ne të gjithë i dimë, respekti nuk është në atë pikë ku do duheshte të ishte. Por, kur kemi të bëjmë me respektin në arenën ndërkombëtare, mendoj se ndryshojnë këta situata. Për arsye se kemi shumë kontakte shumë shpesh kur dalim jashtë në për kampionate europiane botërore dhe kemi kontakte me trajnerë, me klube ose veprimtari që ndodhin në për shtetet e ndryshme dhe kur diskutojmë dhe shfaqim mendimet tona, kushtet, mënyrën se si funksionon sporti tek ne. Ata ndoshta s'kan flok për t'u kapur flokë, por sigurisht që nga mendja janë shumë të çuditur, janë shumë të çuditur. Sigurisht nuk është lehtë ta Dhe ka pranojnë. pas shumë raste që na kanë thënë, në të vërtetë ju jeni kampiona, ne të rjekim dorë nga kjo. Sepse kemi gjitha kushtet, gjitha mundësit, gjitha përkrahjet dhe prap nuk ja dalim. Po ne u tregojmë se ne por nuk merremi- sakrifica është mbi të gjitha. Ne u tregojmë parafërsisht se ne nuk merremi vetëm se me sport, me sportin e karates për shembull. Punojmë një punë ditësore dhe e kemi plus sportin e karatesë, por angazhohemi maksimalisht që të arrimë në për rezultate më të larta. Këto që i kemi arritur deri më Këto sot. ndoshta edhe më Të shumë. cilët nuk janë të pakta. Ndërsa ata e kanë si profesion primar, Edhe merren gjithë jetës me dhe po, ato. domethënë Ata i kanë kushtet mundësor. Ata i kanë kushtet, domethënë profesionalisht merren gjatë gjithë kohës vetëm se me këtë aktivitet. Dhe kjo është një hap shumë i rëndësishëm për një sport elitar dhe sporti në fakt tash duhet të konsiderohet më si profesion, jo si rekreacion. Se ne te na në Është më shumë është shumicën si e hobi, si rasteve ne, rekreacion. shumicën e rasteve ne dhe prindët tanë dhe të gjithë ne e kemi mirë më fëmijët në të miren me rekreacion. Se di që kanë me atë pjesën më ashtu, por nuk kanë ambicie më të madhe. Dhe po s'pate ambicie, normalisht nuk do të kesh rezultat. Po shikoj disa fotografi interesante këtu. Fantastike. Gëzimi, lumturie. Por unë kam një pyetje për erën. Sepse erën e kemi këtu, protagoniste, që po na del, që po i shikojmë. Pam edhe një Sa e listë bukur. të shumë çmimeve të cilët në fillim të emisionit kur e startuam. Era, më thuaj, kur e sheh këtë listën e arritjeve të tua, duket si një histori suksesi apo si një histori ta quajmë sakrifice, mundimi? Ta them të drejtën, nuk do të mund ta... Dhe si thot populli, u bëfsha kështu tuaj? Pa dyshim. Nuk mendoj se mund ta quaj historinë apo rrugtimin tim në sport si një histori sakrifice, duke marrë parasysh se gjithë ne, qoftë në sport apo në veprimtari të ndryshme, kemi ato sfidat, sakrificat, të cilat na ndjekin në përditshmëri edhe në gjithçka që bëjmë. Prandaj janë pjesë e rrugtimit, pa dyshim, po këto sakrifica dhe këto momentet vështira e humbin kuptimin pasi vjen lehtësimi fitores, në momentin kur finalizohet çdo gjë, mendoj se Ajo të shtyn pastaj të vazhdosh dhe mos të ndalesh. patjetër harohen. Për mua të paktën unë i haroj ato momente, në momentin kur e arrit qëllimin tim, thjesht nuk ka më kuptim. Ai prapavia gjithçka tjetër e ka rëndësinë e vet, por zbehet. Kemi bërë një skenar, ne? Po, skenarin po. Por do ta devijojmë. Sepse pikërisht mua më pengon shumë fakti kur ende potencohet që vajzat në sport e kupton, edhe pse vajzat po dalin më të suksesshme. Unë thash, I kemi edhe këta të Kosovës që qikat bac, po. treneri dakordojnë, një gjë shumë e mirë. Është realiteti që po e shohim. Unë dua vetëm të flas pak me Erën, ta pyes Erën se kur takosh me do më thënë me vajzat, kudo që ke vizituar globin, rreth e rrotull, a është ndjeshmëria e njëjtë ajo konkurenca, si e shohin ato sportin, si e shet ti sportin, nuk e di, na i shpjegosh pak energjinë që e merr edhe nga vajzat tjera që merren me sport, mirë po që janë në vende, siç e tha edhe treneri, në vende shumë më të zhvilluara në botën e sportive. Mendoj se diferenca jonë më e madhe është se njerëzit që punojnë me më pak, me kushte më të vogla, le të themi kështu, ka një tendencë për të qenë më luftarak, luftojnë më shumë. Të paktën unë edhe gjithë shoqet e mia apo koleget e mia nëpër Ballkan dhe kësaj pjese të Evropës, ndjej një shpirt më luftarak, një kërkesë më të madhe, sikur e kërkojmë me më shumë ngulm. Edhe pse garuset evropiane apo botërore të vendeve të tjera mund të kenë
kushte apo pregaditje më profesionale kushtimisht se neve, nuk mendoj që shpirti edhe dëshira për të luftuar është e njëjtë. Ata më shumë i ndërton puna sistematike, ndërsa ne luftojmë. Shpirti. Ne luftojmë. Wow, shumë e bukur Po dëgjoj, interesant formulimin Sot dita e Muarnicave, Qenka. Interesant, por unë do doja ta pyesë Durimin, sepse Durimi tha se sigurisht që je marrë për rekreacion, dikur të kanë thënë prindërit që të merresh me këtë sport. Dhe pastaj nga rekreacioni kthehet në flijim, sepse kthehet në pasion, pastaj mundohemi që pa vetdije, sepse nuk kemi patur përkrahjen e institucioneve shtetërore ose qendrore të pushtetit. Por ajo dëshira e madhe që mundohemi ndonjëherë nga vetja, të japim, derisa të bëjmë të lumbacet, deri diku të themi që jemi krijuar. Më thuaj, kur e pe erën, të duk si... Zakonisht kur vinë fëmijët në klub, atë apo janë të gjithë të njëjtë? paraqitjen e parë, ndoshta e shikojsh me një skepticizëm, ta shohim sa do të vazhdojnë, si të ashtu, por normalisht vendimet nuk merren ashtu lehtë dhe nuk mundet t'i paragjikojnë fëmijët për paraqitjen e parë, të dytë, të tretë, të pestë. Por në vazhdimin e kohës, tek era filluan të shfaqen disa shenja të cilat i kanë sportistët elitar. Kështu do të thotë, më fal. Po përdor që i nati? Mund të themi pak ai gjeni luftarak, mund të themi ai komunikimi ndërmjet sportistit dhe trenerit, bashkë këtu mund ta lidhim edhe prindin, është një trekëndësh i cili Magjik. është me të vërtet magjik, nëse ky trekëndësh funksionon dhe ka mirë kuptim ka, atëherë besoj se rezultatet arrihen më lehtë, por normalisht që duhet të ketë afinitet sportisti, duhet të ketë predispozita fizike, mendore dhe përgatitje profesionale të trajnerëve, të prindërve dhe të gjithë ata që udhëheqin me klubet sportive. Interesant. Do me thonë, ato shenja që i jep një, si që quajtë edhe vetë trajneri elitar, të një sportiste elitare, do me thonë, nuk është e pakta që bën era, sepse era ka zgjedhur një profesion, ajo është në studime e sipër, dhe kur më tha se çfarë studion, thash okej. Tash e ke bërë kombinimin kështu perfekt. Na thuaj era ku po studion, drejtimin tënd, dhe në të njëjtën kohë je kampione. Unë do me thënë këtu e ul kapelën, dhe them, do me thënë brezi i ri, si t'ja lehtësojmë jetën, që ta ketë era jetën më... Sepse, atë që po e diskutuam, që do të thotë, nëse një shtet kujdeset e krijon si profesion dhe mund të jetosh me të, sigurisht që do merresh me këtë profesion. Shumë e vërtetë. Por duke e ditur këtë në qiellin ton të bukur, që Zoti na ruaj dhe na shtof me të mira, detyrohemi që të merremi edhe me profesionet. Po, era nuk e ka zgjedhur një drejtim të lehtë, e kupton? Ja ka vështirësuar një jetën vetës pak. Më thuaj, cili profesion e ka zgjedhur më? Se dëgjoj. Na i thuaj era. Atëherë unë studioj shkenca kompjuterike dhe inxhinieri softverike pranë fakultetit Shën Kirili dhe Metodi këtu në Shkup. Tash jam viti 2 për momentin. Gjithësi absolute. Akoma që të merresh edhe me ta them të drejtën, në fillim ishte pak sfiduese për mua, sepse padyshim gjendesh në një ambient të ri, qytet i ri, studimi i lartë ka shumë dallim nga studimi i mesëm. Mirë po mendoj që me dëshirë edhe për kushtim arrihet çdo gjë. Mendoj që njeriu do t'i ketë objektivat e veta shumë të qarta edhe të punojë njëkohësisht për t'i arritur ato. Edhe padyshim suksesi vjen, ndoshta ka momente pak më të vështira, por jo të paarritshme. Era kur pushonte edhe si pushon, më intereson kjo. Ajo 10 minutë që ne shumë shpesh e flasim, pak në atë kafën e mëngjesit kur ta pini vetë, shikues të dashur, themi gjithmonë vetëm të përmbledhni ato, si thënë mendimet, si pushon era dhe kur pushon. Çdo ditë varion prej tjetrës, mirë po mëngjesin kam dëshirë që ta kem pak më të qetë, jo shumë të ngjeshur, le të themi, kështu të marr pak kohë për veten, përgatitem për ditën se si do vijon. Padyshim gjatë ditës i përcjell angazhimet e mia dhe pasi përfundoj me fakultetin dhe trejningun i cili gjithmonë është në mbrëmje, pas trejningut një tush të mirë edhe
ha diçka, aty markohen time. E po e ka merituar, normal. Në kësi rast është e lejuar. Patjetër. Në është më për përditshmëri. Po shiko, jeta, dëshira që i ka koncertet, muzika, do më thënë jeta vazhdon, Po pra, se do edhe si t'jesh kampione. updateuar për mohabete të ditës së nesër. Po ju zotëri Dërim, kur pushoni dhe si pushoni, sepse ju ma merr mendja që keni një grup të madh të fëmijëve që ushtrojnë dhe merren me këtë sport. Në klubin tonë, klubin e Karates Dibra, gati 5 vjet që është i formuar. Sa po doja të të pyesja për edhe për klubin. Kemi diku 50 antarë të rregull që janë diku 20 garues, të tjerët janë mosha më fillestare gjatë formimit të Cilët po përgatiten për të qenë në vazhdim të jenë pjesë e garave. Jemi shumë të angazhuar, nuk kemi asnjë vikend të lirë për qoftë edhe për të kaluar kohën me familjet tona. Është një sakrificë shumë e madhe, përveç saj normalisht që kemi edhe punët private, që punojmë për institucione. Për të ekzistuar normalisht, dhe koha është e gjitha e limituar dhe e llogaritur me të qintat e sekundave. Kështu që duhet angazhim tepër i madh, duhet përpjekje, duhet sakrificë, por në fund shpresojmë që të gjithë këtë sakrificë, këtë mund të japim na shpërblehet me rezultatet për të cilat punojmë gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë këtyre viteve. Doja të flasim edhe për kushtet, sigurisht, të cilat ndonjëherë janë fatkeqësisht e dim të gjithë, sepse janë kushte të improvizuara në për objekte, nuk e di a gëzoni ndonjë objektin tuaj të klubit të karates, apo keni në plan që të ndërtoni, a keni përkrahje nga institucionet? Në fakt, institucionet të cilat janë nëpër komuna, nëpër qytete, shkollat e mesme, çdo herë kanë qenë dyert hapur për sportistët. Dhe dyert e sallave, të objekteve, të palestrave i kemi pasur të hapura, por ata palestra nuk janë profesionale për sportin e karates në veçanti. Janë palestra normalisht në të cilat ne zhvillojmë stërvitjet, kemi ata kushtet tona, kemi ata rekuizitat të cilat i shfrytëzojmë gjatë kohës, por na duhet që përsëri ti manjanojmë që të vazhdon procesi mosimor ditën e nesërme. Dhe kjo është torturë. Dhe është një farë lloj torture për arsye se sportet individuale kanë disa predispozita të cilat duhet të punohet gjatë gjithë kohës dhe kushtet janë mase të nevojshme që të jenë adapte me ambientin të cilët ne i shfrytëzojmë. E qartë. Kështu që edhe kjo ndonjëherë edhe i demotivon edhe fëmijët të cilët marrin pjesë, sepse duhet jo të shtrohet komplet salla, pastaj ju duhet të largohen, pastaj mund të krijohen edhe konflikte të shumta sepse kemi marrë pjesë si fëmijë për sallat e improvizuara dhe unë jam i mendimit, për shembull, përse nuk bëni duke ditur Dibrës si infrastrukturë, si qytet, hapësira të bollshme ka shumë, përse nuk bëhet një kërkesë te komuna apo kudo qoftë ku mund të bëhet një kërkesë që të paktën të jepet leje për një ndërtim të një salle të sportit të karates, të themi. Përse nuk shkoni në këtë rrugë që njëri për gjithmonë të zgjidhet, sepse po shihet nga ju që po korni suksese. Dhe të rrini, të vazhdoni në për improvizime, kjo më duket paksa paradoksale. Në fakt, shembulli më i mirë për ne është shembulli i xhudistëve të Pejes. Qyteti i Pejes u ka bërë një infrastrukturë të shkëlqyer, xhudistëve të Pejes, të cilët kanë tashmë një qendër multifunksionale për sporte luftarake dhe nuk janë rastësisht ato rezultate. Dhe më thamë, përveç kontributit të pa shoqë të Driton Kukës dhe punës të palodhur të atyre vajzave si Majlinda, si Nora, si ata, edhe ne si Dibrani kemi Dritonin tonë, Majlindën tonë, por na duhet një infrastrukturë dhe një mbështetje të cilën ne disa vite e kemi kërkuar dhe kemi një projekt real i cili është i kompletuar, vetëm se na duhet një ambient të cilin ne edhe mjetet financiare për ta ndërtuar atë objekt nuk i kërkojmë. I kemi edhe mjetet vetëm thjesht. I kemi të planifikuara, i kemi një farë lloj sponsorizimi të cilin do ta bëjmë. Ngjecja është vetëm te pjesa e lejimit të një hapësire, të cilën tash do të bëjmë një apel kryetarit të komunës së Dibrës. Ja, do më thënë... është një djalë fantastik, nuk kërkojnë financa. Kryetari i Dibrës, nëse na dëgjon, ose dikush mund t'ja përcjellën, të lutem për klubin e karates Dibra, të cilët korrin sukses dhe e prezantojnë emrin e shtetit, mund t'i quajmë si ambasadorët më të mirë të këtij vendi, por edhe të qytetit, të paktën një hapësirë, po thonë që kanë mjete për ta ndërtuar
një bashkëpunim i Vetëm tillë një hapësirë, do të asgjë ishte më shumë shumë. i mirëseardhur edhe për ju, por edhe për klubin. Unë uroj dhe shpresoj që kjo të zgjidhet sa më shpejt, edhe të mos bie në vesh të shurdhër, por unë e di se Fisnikun është një djalë fantastik edhe besoj që do ta hapën zemrën për këtë. Presojmë se me të gjithë Besojmë. institucionet do të kemi një bashkëpunim më të fritshëm dhe do ta realizojmë. Janë në dijeni të gjithë, janë pjesë e klubit të gjithë, se klubi nuk është individual, klubi është i qytetit dhe shpresojmë që ta lëmë një hapësirë ku edhe gjeneratat e radhës do të vazhdojnë me punën ato hapësira dhe Po kur është Dibra e suksesin. ka sportin e karates si të preferuar dhe si më në nivel. Kështu që shpresoj që Kur e shohin edhe fëmijët e ri sportin dhe sukseset, pastaj ndoshta vjen edhe inspirimi, motivimi më shumë për të fëmijët. normalisht. Unë dua të ndalim te Kera sepse po i shohim këto çmimet, mirë po edhe tek çmimet po shohim edhe vendet. Unë jam i sigurt që e shijon shumë edhe atë pjesën e vizitave të vendeve të ndryshme të botës, ë. Nuk e di a shem në mënyrë Gjorgji, kronologjike, po. se ka filluar që nga 45 kg, 52, Është në si të duke u muskull. rritur, Normalisht. Vero, ti më duket ke probleme me kilograma dhe kundër dhëmë me të gjua, thojnë. Mo dritro, ato janë në muskuj dritro. Nuk i Dikush i lezoj ka. vëndet, Valbona e lezon të qytetit, shtetet, Ajo që të pëlqen, e shikon, e kupton? se cili e shef me sirin e vet, ajo që i intereson. Shumë e vërtet. Unë jam e sigurt që e shijon shumë këtë pjesën, domethënë e vizitave të ndryshme të vendeve të ndryshme, mirë po unë të doja shumë të na ndash me ne në një histori me ndonjë kandidate të cilën domethënë një takuar në tatami dhe me të cilën e ke pas pak më vështirë, mirë po e ke fituar në fund. Cila ka qenë nacionaliteti të themi kështu apo nga cili vend ka qenë Cila që ka nuk e qenë më e haron fuqishmja, kurrë. Deri më tani nuk do ose haron. që i dhe në ëndër. E Nuk do pa kemi po. edhe Ankthi i Ashtë të mbrëmjes. njohur sa jemi shumë andra qofë. Ta them të drejtën, gjatë karrierës time, padyshim, kam pasur nderin, po edhe sfidën që të luftoj me shumë garuse të kompletuara dhe cilat janë promovuar në shumë vende dhe në shumë kampionate të botës. Nëse do të duheshe të cekja një kushtimisht, ka qenë një boshnjake, Emina Sipovic. E përshëndesim. Pa dyshim, jashtë tatami të gjithë jemi miqë dhe kemi respekt për gjithë ata cilët punojnë. Ishte një luftë mjaft intenzive, ku rezultati ishte tepër i afërt. Wow. Edhe përveç saj ndoshta Grekja me cilën pata ndeshjen evropian, ndeshjen e dytë në evropian, këtë vit 2026-ën, ajo e cila edhe u kurorzua më pas kampion e Evrope, pa dyshim një potencial shumë i madhe dhe një garuse tepër e përgatitur, mentalisht dhe fizikisht. Të them të drejtën më la një përshtypje, një mbresë. Shiko, Edhe pse kundërshtarja ime. Edhe pse kundërshtarët të ndash me inspirim, domethënë të motivosh edhe nga ndonjë teknik, ndonjë, nuk e di, ndonjë motiv i vogël që mund Gjithkujt të duhet t'i merren gjërat e mira. Gji- E mira gjithmonë optimizmi, është benefite Se për di ty. pse, nuk e di pse prita të thot ndonjë japoneze, nuk e di pse më erdhi kështu në mendimin tim në paragjykimin e parë. Shumë interesante sepse Evropa është një ndër kontinentet me karaten më të zhvilluar, përkundër origjinës të karates që Pikërisht. vjen Nga nga Japonia. Europa është një standard tepër të lartë të karates. Edhe Ballkani gjithashtu, edhe pse jemi një shpjegove gradishull shumë mirë që- shumë i vogël, po Luftarak. po, Në tepër. fakt, karateja ndahet në dy disiplina. Dhe në disiplinën e katave, teknika e karates me kundërshtar të imagjinuar, japonezët janë të paarritshëm, të pakapshëm. Por në disiplinën e luftave, ballafaqimi. ballafaqimit, do me thanë kokë më kokë, nuk jemi bashkëq. Nuk kemi këtë. Jo. Atë është dash ta përdorësh karaten jashtë tatamit? Kjo është një temë shumë aktuale dhe në shoqërinë time, pasi që në secilin moment thonë, "Ok, se ti din karate dhe do na Do na nxjerrësh." nxjerrësh nga situata. Unë them të drejtën shkëputem. Në momentet jashtë karates jam një njeri shumë më i qetë, shumë më i disponueshëm për tjerët, edhe deri sot kam arritur që me diskutim patjetër të zgjidh edhe problemet. Mirë, po nuk më poshtemi padyshim. Për vetë mbrojtje është një sport shumë i mirë. Patjetër. Le të mi teston dikush limitet. Asnjëherë, thjesht të jetë thjesht për çështje sportive, por unë do doja ta pyesja edhe Durimin. A është era gati për ndonjë medalje evropiane? Jemi duke punuar Jeni në atë në fazë? mënyrë intenzive. Sepse po na ikin edhe kohë shumë Në shpejt për mënyrë na futuro. intenzive dhe qëllimi ton kryesor është që Dibrës t'i sjellim një medalje evropiane ose botërore. Pikësinimi ton është kjo.
Tash mënyra, momenti, kur do t'jepet, nuk besoj se është larg, Të paktën era nuk dorëzohet për momentin. por ne duhet të punojmë me kam në tokë dhe të jemi të përgatitur që t'i sfidojmë kundërshtarët me mënyrë shumë të sinqertë dhe të inteligjente. Ta bëjmë Urojmë që të ndodhë sa ambientin, më shpejt. ta bëjmë të gjitha kushtet, unë jam e sigurt që edhe medalja do të vjen. Do të jenë të garantuara, Do të jenë të garantuara. Bile edhe ajo, domethënë botërorja, pse jo? Patjetër. Kur ka punë dhe vullnet gjithçka bëhet. Jemi në 4 minutat e fundit. Unë Po do na të ikën, domethënë dolën prej skenarit të gjithën, por të paktën unë uroj që këtë thirrjen që e bëm, por sepse me të vërtetë një gjë shumë e nevojshme, edhe uroj që të ndërtohet sa më parë, të paktën nëse edhe nuk kemi mjete, mobilizohet i gjithë qyteti, por sepse janë ambasadorët më të mirë të këtij qyteti miqdashur, por edhe të shtetit. Domethënë, po mbrojmë edhe simbolet e shtetit, po ashtu edhe një krenari do të jenë për qytetin tonë. Unë uroj që të ndodhen, uroj që edhe kryetari të jetë i gatshëm, që një orë më përpara ta shqyrton kërkesën tuaj, që të mos e lënë në përsirtare, sepse e dim si shkojnë punët, por të paktën ja që kemi një mundësi për të bërë ambasador shumë të mirë, edhe për të përmendur, edhe për të lartësuar edhe emri i qytetit. Uroj që të ndodhen sa më shpejt. Dhe pasi që jemi në 3 minutat e fundit, unë vetëm dua të ju pyes një pyetje shumë e zakonshme, mirë po ja që edhe biseda u bë shumë e ndjeshme, dua që ta ndani me një kështu nga mbretësia juaj se ku ishini vetëm për 5 vite të ardhshme, ju si trener, si klub, ndërsa era si konkurrente dhe si sportistë me arritje Unë të e di që shumta. vitin tjetër do të jetë në sallë të re. Jam e sigurt, jam e sigurt. Domethënë manifestojmë nga kjo studio. Patjetër. Atëherë, unë jam gjithmonë këmbgulse dhe kërkuese në rrugtimin tim, edhe pa dyshim që pres nga vetja medalje evropiane dhe botërore. Këto janë synimet e mia që nga fillimi i karrierës time dhe do vazhdojnë të jenë deri në momentin kur unë do të tërhiqem. Edhe me këtë moto dhe me këtë mendim nisem gjithmonë që nga fillimi dhe do vazhdoj gjatë gjithë këtij rrugtimi. Do shkëputem pak, kam një mesazh shumë të rëndësishëm për rinin ton. Edhe pse gjithë synojmë edhe kërkojmë, do ju bëja apel që të lutem, ju lutem gjithmonë ndiqni ëndrat e juaja, edhe mos u frigoni nga dështimi, është pjesë e rrugtimit tuaj, edhe do ju shërbej shumë më shumë se sa fitoret e lehta. Domethënë dështimi mund të jetë një katapult patjetër. për të Unë ngritur. nuk e di çka kam sot, domethënë unë Po emocionohet. ja, unë s'di, sot jam shumë emocione shumë e bukur. Për fund, desha të them se jam shumë i kënaqur me rezultatin e fundit të erës, të cilin rezultate kemi në kategorinë e seniorëve, domethënë kulmi, kualifikimin e erës për pjesëmarrje në kampionatin evropian në Frankfurt të Gjermanisë. Shpresojmë të ketë pak më shumë fat era kësaj radhe. Në maj mbahet kampionati evropian, shumë shpejt është, na duhen përgatitje intensive. Shpresoj që rrugën e erës dhe të disa sportistëve tjerë të klubit tonë të ndjekin edhe gjeneratat e radhës, të jenë më të motivuar, më punëtor, më fjalë pak dhe më shumë punë të bëjnë. Të punohet në aspekt që të jetë çdo rezultat i kapshëm dhe çdo ëndër e realizueshme. Kështu që duhet të punohet shumë fort. Paçi shëndet. Mbi të gjithë shëndet dhe sigurisht që edhe sukseset do të vinë vetë, themi. Por sigurisht me punë, me përkushtim, të gjitha do të realizohen. Unë ju falenderoj përzemërsisht që ishit sot në emisionin tonë. Kishte një bisedë shumë e këndshme, që do ta veçoja. Edhe ju uroj suksese dhe shpresoj që këto ëndra tuaja të bëhen realitet sa më shpejt. Faleminderit shumë. Ju falenderojmë për kohën që na dhatë, ne si sportistë dhe ne përfaqësojmë të gjithë sportistët, të gjithë karatistët në Republikën tonë dhe të gjithë besoj se shohin një diçka nga pjesë e vetja e tyre në këtë intervistë tonë. Ju falenderojmë dhe shpresojmë që të gjithë të kenë hapësirë dhe Unë jam sigurt që shpalose rezultatet e tyre. Biseda jonë tjetër do të vjen këtu me disa Do të jemi me medalje. Plaka të arit. Urojmë që të ndodhë sa më shpejt.